Jo, po pajtohem plotësisht, sigurisht që është interes i madh me u përcjell liga, cilla do ligë edhe Kosovës edhe Shqipërisë, edhe besoj që transmetimet e kanë çuar në nivel të tjetër të dyja këto garat, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, kështu që është shumë e rëndësishme me pas transmetues, shumë lojtarë janë pa nga aty edhe janë transferuar. Ajo që ka në interesën neve, po pajtohem me kolegun në studio, është që me pas patjetër një transmetues, unë kam shikuar sidomos gjërat e fundit në Shqipëri, 2-3 gjërat e fundit. Do të thonë është me interes për gjithë për me pas transmetuesit e Superligës të paktën. Këtu transmetohet një gjiro kategorisë dytë, si që unë ose Liga apo Kupë, do një gjiro derbi. Ndërkohë të gjitha ndeshjet e Superligës transmetohen gjatë vikendit. Ok, për para në fakt kam dhe një pyetje, nuk e di, aktualisht, shoqë shumë emra po qarkullojnë për trajnerin e kombëtares, më saktë përfaqësueses në Kosovë. Ka një gjë zyrtare? Nuk ka asgjë zyrtare, në fakt bisedimet janë duke u bërë për disa trajner. Nuk është shpalos në do një listë e trajnerve, atë që ka kemi disa informacione, cilat nuk janë, nëse mund me thonë, sigurta, nuk është bërimi informacionit 100% i sakt. Mund të jetë ndoshta edhe një trajner shqiptar, do thotë po flas shqip falës jo i huaj pak në deri në fund të ciklit. Është një nga opcionet, por po ashtu është duke u përfolur që mund të jetë sërish një trajner francez që do ta marr drejtimin e ekipit të Kosovës.